Zgjedhjet e parakoshme parlamentare në Kosovë do të mbahen në datën 8 qershor, pas konsultimeve me liderët e partive politike. Presidentja e Kosovës Adivete Jahjaga ka shpallur datën. Publikimi i saj pason shpërbërjen e Kuvendit të Kosovës me 90 vota pro për shkak të dështimit për të votuar themelimin e forcave të armatosura të Kosovës. Kjo ishte era e dytë që institucionet e Kosovës nuk arritën të përmbyllin mandatin 4 vjeçar. Mandatin e kaluar Kuvendi pati shkarkuar qeverinë dhe më pas ishte shpërndar, duke dërguar vendin në zgjedhje të parakoshme.